Keq. Po, besoj se më mirë. Cili është më mirë Cili është mesazhi? Shëndet, të kenë mirësi në familje dhe këto, asgjë tjetër. Gëzuar për gjithë shqiptarët. Të jetë vit i mbarë, vit i mirë, vit i qetë, kaq. Mbarësi. Si u gjeti ky fund? Largimi i të rinjve sa ka ndikuar? Largimi i të rinjve, po ka ndikuar shumë për vendin tonë. Edhe rinia që ka ardhur me gjatë emigracionit, po prap moshuar zëra që janë, larguar. Gëzuar gjithë Elbasanit një vit të mbarë. Çfarë prisni nga ky 2026? Të kemi mbarësi dhe shëndet në jetë. Gëzuar gjithë shqiptarëve anembanë edhe një vit i mbarë për gjithë. Vit i mbarë për gjithmonë. Gëzuar shumë vjet. Presim shëndet, mbarësi, edhe shëndet, gjithë popullin shqiptar, e respekte. I uroj gjithë shqiptarëve të gëzuar 2026, mbarësi, edhe të kenë sa më shumë lumturi dhe bereqet për 2026. Sa më i begat, urime për të gjithë shqiptarët, mbarësi për të gjithë, 2026. Fat, fat, mbarësi.